Prindrit nganjëherë godasin, bërtasin, kërcënojnë, ofendojnë dhe poshtrojnë fëmijët e tyre, kur ata janë të ngarkuar nga puna, janë nën presion, të stresuar, ose kur besojnë se kjo është mënyra më e mirë për t'i disiplinuar fëmijët e tyre dhe për t'i bërë ata të dëgjojnë. Të gjitha këto dëmtojnë fëmijën fizikisht, i bëjnë fëmijët të ndihen të pasigurt, krijojnë zemrim dhe pakënaqësi, krijojnë ndjenjën e fajit e të qenit të padobishëm dhe të pavlefshëm. Disiplinë pozitive nuk i jep përparësi as lastimit dhe as ndëshkimit. Ajo është një qasje afatgjatë ndaj zhvillimit aftësive të fëmijëve dhe mësimit të tyre të zgjidhjes së konflikteve me qëllim ndërprerjen e transmetimit të dhunës nga njëri brez në tjetrin. Disiplina pozitive nënkupton t'i ndihmoni fëmijët të zhvillojnë vetkontrollin me kalimin e kohës, t'i respektoni fëmijët dhe të fitoni respektin e tyre, të komunikoni qartë, t'u mësoni fëmijëve se si të marrin vendime të mira dhe të drejta, të kuptoni pikpamjet e fëmijëve, të shihni përtej sjelljes së fëmijëve dhe të kuptoni se si mendojnë dhe si ndihen ata, të formoni shkatësit dhe vetbesimin tek fëmijët, t'u mësoni fëmijëve respektin për ndjenjat e të tjerëve dhe ndikimin e sjelljeve të tyre tek të tjerët. Disiplina pozitive është jo e dhunshme, e përqëndruar në zgjidhje, e mbështetur në respekt dhe e bazuar në parimet e zhvillimit të fëmijës.